Moderatorja Doina Mema ka ndarë fundmin një rrëfim të sinqert mbi humbjen e babait të saj dhe ndikimin e kësaj humbjeje në jetën dhe karrierën e saj. Në një intervistë televizive, ajo kujtoi periudhën e vështirë kur humbi baban, duke treguar se kjo humbje i ka dhënë një forcë të brendshme që e ndihmon të ngrihet pas çdo rrëzimi, si në jetë ashtu edhe në profesion. Më vjen një forcë e brendshme shumë e madhe që di të ringrihem. Është shumë fishuar në momentin që babi im u largua nga kjo botë. Më duket se që kur babi iku nga kjo botë dhe shkoj në tjetrën, unë kam një person brenda meje që gjatë gjithë kohës më bën mua të ngrihem. Sa herë që rëzohem, shprehet Doina, ajo theksoi gjithashtu se e dinte që baba i saj nuk do të dëshironte ta shihte të trishtuar pas humbjes së tij, ndaj u rikthye në ekran 3 ditë pas ndarjes së tij nga jeta. E dija që baba im nuk do donte të më shihte të trishtuar pas humbjes së tij, ai do donte të shihte të bëja atë gjë që unë doja më shumë, tha ajo. Megjithse kanë kaluar disa vite, çdo ditë mbetet e vështirë për të, është akoma shumë e vështirë humbja e tij pavarësisht se kanë kaluar 5 vite. Me kohën nuk bëhet më e thjesht. Je thjesht ti që mësohesh me faktin se nuk e ke më atë person, koha nuk e shëron mungesën e atij njeriu. Por, e ndjej të pranishëm kudo dhe më mban shumë të fortë. E gjithë forma e tij fizike është brenda meje, truri i tij është truri im, dora e tij është dora ime, është shumë e çuditshme për t'u shpjeguar, përfundoi moderatorja. Kujtojmë që babai i Doinës humbi jetën 5 vite më parë nga një sëmundje e rëndë.